درم یادم ذات مو وای به دیشکل چن سید یه دین چن دیگر زنش دامو سلیما هی مبارک رمضان میرسه یه نور رمضان زیم بر مسلما دیگر زنش دامو سلیما هی مبارک رمضان میرسه یه نور رمضان زیم بر مسلما میرسه یه نتبر کوتن با زدید کامال رون قرآن جنی بیت پرس مهان هی مبارک رمضان میرسه یه نور رمضان زیم بر مسلمان جنی بیت پرس مهان هی مبارک رمضان میرسه یه نور رمضان زیم بر مسلمان نه اکشم ساک زیمی ما شتروهت صفرا پریفتار موزینی ترت زا هی مبارک رمضان میرسه یه نور رمضان زیم بر مسلمان موزینی ترت زا هی مبارک رمضان میرسه یه نور رمضان زیم بر مسلمان اگین یه ناچو مبلر ارسانی میمو وای کر لومچت پریتمو ایمان هی مبارک رمضان میرسه سلام علیکم و رحمت الله و برکاته Elusim Allah dhul gjelen rrath par që edhe këtë dit sot që e kemi agjeru inshallah Allah e ka pranu prej neve Elusim Allah të baraka wa ta'ala që t'jemi prej atyre njerëzve fatlum që Allah dhul gjelen dhët na zgjedh dhe dhët na amneston për herë prej zjarit e gjehnemit Po ashtu shfitzoj rastin lutemi për ata cilet janë bës sebep edhe na kanë thirë sonët edhe na ofrun krejt të të mira Allah i shpërbleft Në veçanti imamin e nderuar të xhamis, edhe xhamatlit e tij bashkëpunëtor që i kanë bërë gjitha këto përgatitje, po edhe ata të cilët kanë kontribuar në aspektin material për këto të mira që na u ofruan, Allahu subhanahu wa taala e pranoft ibadetin e tyre. Ju të nderuar vëllezër, dini se pejgamberi alayhis salam ka thonë kur një musliman e ushqen një agjërus, ja merr shpërblimin. Ati nuk i mungohet shpërblimi, po ky i merë dy shpërblime. Nëse ti e ushqen një agjerus, ti e ke në radhën e parë shpërblimin e agjerimit tënë që ke agjeru, radhën e dytë e merë shpërblimin e ati personit që ke ushqy, po edhe ai që është ushqy, ai nuk mbetet duar bosh. Mirë po dallimi është se ky i cili ka shpreh bujarin dhe e ka ushqy, një agjerus kë përfiton dy shpërblime vëzër të ndëruar ju e dini ajeti i cili në surën Bekara në të regon se Allah dhul gjelal në ka obligu me agjerimin e Ramazanit ajeti 183 me njëherë ajeti 184 Allah dhul gjelal thët e jamën ma'dudat ditët të cilat Allahu juve u abëri obligim agjerimin janë dit caktume, të limitume, të kufizume. Kur janë ditet e limituara, ato ikin shpejt.
Apo e shini vllazën se na një javë e lam. Kemi hyn javën e dytë. Kemi hyn javën e dytë. Subhanallah. Me paspas mundësina, kjo është e pamundshme në dunja, po mënyrë hipotetike po e them. Me paspas mundësina është tash me e bo një muhabet me ata që kanë vdekë prej muslimanëve. Dhe me i bo pyetje atyre, çka kishit me jep ju me pas rastin edhe një Ramazan më konë gjallë dhe me përjetu. Prandaj vëllezër, do të bëjmë gjihad dhe përpjekje të fuqishme që këto ditë të ngjeme, po shprehna me këtë fjalën e popullit, e jemë ma'dudat, ditë të ngjeme. A ke pani njeri këta gurbet qartë kur po vinë, po ditë të ngjeme, çka me bo, shpejt shkun, që shtu Ramazani i ka ditët e numruara, shkon shpejt. Prandaj, le të bëjmë gjihad dhe përpjekje maksimale që ditët dhe netët e këti muaji të shfrytëzojmë maksimalisht në nënshtrim, adhurim, ibadet ndaj Allahu të barek vë tëra. Vëllazër, një Ramazan më shumë nesër në ditën e gjykimit është shumë kapital i madhë. Pejgamberi alayhissalam thot në hadithin kutsi, Allahu dhul gjelal thot, as-siyamu jannatun, agjërimi është mburoj. Agjërimi është mburoj që ty dhe mu nesër në mbron prej zjarit të gjehenemit. As-siyamu al-Qur'anu yashfi'ani lil-'abdi yawm al-qiyamah. Agjërimi edhe Kur'ani bojnë shefat ndërmjetësim nesër në ditën e gjykimit. Ja Rabbi, vjen dita e gjykimit, fillon procesi i llogaris, fillon Allahu me gjyku për punët e tua, për mungesat e tua, për gabimet e tua, vjen agjerimi. Ka thonë ulemaja, si kur Ibn Rajab el-Hambeli, agjerimi edhe Kurani, si ka në hadith, që marin rolin e ndërmjetësusit, agjerimi bëhet person, personifikohet. Si më konin son. Edhe thët, ja Rabbi, shëqani, shëqani tani ndërmjetësimin agjerimit, thët, ja Rabbi, unë jam dëshmitar, se kjo robit, ti dhe unë tani ka fillu procesin llogaris. Allahu po të gjykon. Agjerimi dhe të ja Rabbi, unë jam dëshmitar se ky robit e ka ndal veten prej ushqimit, prej pijeve, prej mardhanjive intime. Unë jam dëshmitar dhe ndërmjetësus për të sëd. Subhanallah. Ose i hadithi tjetër që pejgamberi alayhissalam ka thonë, inna fil jannati baban yuqalu lahu ar-rayyan. Jannet është një derë e cila quhet porta e Rejanit. Në këtë portë të xhennetit hyn vetëm agjërusit. Krejt këto mirësi të agjërimit duhet t'i kujtojmë që ta motivojmë veten ko pas kohë, se ndonjëherë neve na zbehet motivi. Edhe një 3-4 ditë, disa njerëzve ju bjen motivi dhe vullneti gati si me thonë në zero. Ja nisin ka pak më lodhë, me mungun në taravi, ja nisin, dhe më thonë, ne kemi nevoj tërkohën motivin tonë për dashurin ndaj ibadetit dhe nënshtrimit ndaj Allahut ta kemi të freskt, të motivum. Thot një prej selefit, një prej muslimanve të parë, thot, bisha me fjetë, isha i lodhur. Kur ndodh ke më shkoj ke mendja për zjarin e gjehnemit, zjarin e gjehnemit ma hup ke gjumin. Ska gjum. Kur kom mendu për gjehnemin, më ka ik gjumi. Atëherë ty mendu për gjehnemin, e më ka ik gjumi, jë më që kom marra vdes, edhe kom falë në maznate. Pra ndaj ne kemi nevoj të motivohemi. Të motivohemi, njëri u motivohet ndë njëre me ato gjërat që në Kur'an dhe në sunet quen tërgjibat, gjëra inkurajuse. Kër i lexon ajetet e gjennetit, inkurajosh, nxitesh për gjennetin. Ndë njëre, njëri u nuk motivohet prej gjërave të cilat Allahu i inkurajon robrit e ti, mirë për ndë njëre interesant, robi motivohet a prej atyre gjërave që janë kërcnuse, tërgjibat. Sikur kuj buri tha, kure kujtova zjarën e gjenemit, mi ki gjumi, s'kam gjumu.
Më rëndësi është që ne, ko pas kohë, të kujdesemi dhe të kemi ekuilibrin e duhur që të motivohemi, që të nëzitemi, që të nashtohet vullneti dhe dashuria, sikur ai sahabia i pejgamberit alayhis salam, i cili është përgatit për më ufut në betej, pak qaste para se me fillu beteja në luft. Pejgamberi alayhis salam, për më i motivu mujahidet, luftetaret, që mos të frigohen nga armiku, tha, kush është ai i cili është i interesuar për xhennetin e Allahut, ku gjërësia e xhenneteve sa gjërësia e mes tokës dhe qejve? Ky ishte Enes ibn Nadr radiallahu anhu. Kish pas ti durt në xhepa e kish pas nxirr një 4-5 kokra hurma. Edhe hunger hurmën e parë, filloi me mendu për këtë ofertë të pejgamberit alayhis salam. Çfarë është motivi? Tha ja Rasulullah, po na jep ofertën e xheneteve të Allahut, që gjërësia e atyre sa gjërësia e qejve dhe tokës, tha po. E hunger dhe kokrën e dytë. Kur dashti me hunger kokën e tretë, tha bëkhin bëkh. Një farë shprehje e gjuhës arabe që kur dikush të ofron ofertën, ti nuk mundesh me i rezistu ofertës pa e marë. Dhe i këshin metë dhe 2-3 kokra hurma i gjujti. Tha vëllahi, po më do këtë jetë e gjatë me i hongër dhe këto 2-3 kokra hurma. Edhe morë jyrysh e të karmiku. Tha po janë di erën gjennetit poshtë Uhudit. Ishte të u zhvillu para se me fillu beteja e Uhudit. Inni e shumë ra i hatul gjenneti dune Uhudin. Tha jëmë të janë di erën gjennetit atje poshtë Uhudit. E ajo era nuk pëmlen rahat. Ajo era pëm gazlen. Ajo era pëm provokon. Ajo era pëm josh. Pra ndaj ne kemi nevoj të joshim vetën. Të joshim për gjennetet e Allahot. Ndë një ere të afrigojmë vetën për hidhrimit dhe dinimit Allahot dhe gjehnemit. Ajo që ka më rëndësi është se krejt këj motivim duhet të prodhon në nështru e shmeri, dëgjim, respekt, ubudijet, robrin dhe Allahot të barë këva talë. Pra ndaj, po du marë ka përfundimi, pejgamberi a.s. thot, janë një numër i njerëzve që kur vjen iftari, atyre nuk ju mbetet nga shpërblimi Allahut asgjë tjetër, vetëm uria dhe etja. Allahu na rujt më kom për e këtën e njerëzve. Ne nuk duhet që nkohën e iftarit me në mbet uria dhe etja, e mos me pas shpërblim për Allahut dhul gjelal. Po, ne gëzohemi në momentin e iftarit. Dhe ju e dini, pejgamberi a.s. thot, walis saimi farhatani, agjerusi i ka dy gëzime. Gëzimi ti i parë është që kur vjen përfundimi i ditës e ka përfundu një ditë me agjerim, dhe gëzohet normalisht edhe me të mirat që Allahu na i ka falë. Uri, etje, lodhje, molisje e natyrshme. Po kur është gëzimi i dytë? Dhe ajo është gëzimi i vërtetë. Gëzimi i dytë dhe gëzimi i vërtetë është kur takohemi me Allahun të baraka wa taala. Kur e sheh mrekullin, shpërblimin, forcën, fuqin e agjërimit. O, sa bukur kishte me qenë, sa herët që dëbojmë iftar në qastet e para, ta kemi në kujtesën tonë këtë gëzimin tonë kër do të takohemi me Allahun dhul gjelal. Dhe këtë jep motiv, këtë jep vullnet, këtë jep kurajën, këtë bën me haru dhe lodhjen dhe etjen dhe molisjen dhe urin dhe gjitha. Se ti thush jëm të u përgadit për një gëzim të madhë. Jëm të u përgadit për atë ditën e gëzimit kur takohem me Zotin tim. Të ndruar vëzër, e fundit krejt, kër e falem namazin e akshomit në rekatin e par, i ledzova ajetin 185 dhe 186 të surës Bekare, ku Allahu dhul gjelal thot, shahru Ramadan e ledhi unzile fihi il Kur'an. Muaj Ramazanit është muajnë të cilin Allahu e zbriti Kur'anin. Thonu lemaja, dirisa muaj Ramazanit është muaj të cilin Allahu, në të cilin Allahu e zbriti Kur'anin. Atëherë në ka hi e neve. Në ka hi e neve si musliman dhe si ummeti Kur'anit, me e bo këtë muaj mujtë Kur'anit. Me e përjetu. Ti me grunë tënde, a jeni duke e lexu Kur'anin, me fëmijët e tu. Duhet të motivojmë fëmijët me e bo Kur'anin hatme.
Do të motivojmë familjen, të bojmë familjarisht Kur'anin hatme. Po dojmë me hi në pjesën e dytë, në dhjetëshin e dytë. A e ke bo një hatme? Ata që janë serioz dhe ambicioz, ata nuk dojnë me mbri në ditën e Fitr Bajramit pa i bo tri hatme. Gjdo dhe ditë një hatme. Imam Shafi'i, rahimahullah, edhe për Imam Ebu Hanifen, rahimahullah, transmetohen dy transmetimet çuditshme. Jonë çuditshme për ne, jo për ata. 60 ere hatme e kanë bo Kur'anin brenda Ramazanit. 60 ere hatme, që i bjen dy hatme brenda ditës dhe natës. Dy hatme brenda ditës dhe natës. Çdo njeri prej neve pothuaj se pa përjashtim, i humbim nga një orë ose ndoshta edhe dy orë brenda ditës, jo po nda në internet edhe në Facebook edhe në telefon. Në këtë muaj, a ke vendos një orë me ja kushtu Kur'anit? Prandaj vëllazën, nëse dikush se ka bo hala Kur'anin hatme një herë, edhe nuk është afër, letë vetë disohet. Ditë jonë të nxjeme, ditë po ikin, ditë po shkojnë, kemi rastin me i bo edhe dy hatme. Edhe nesër në ditën e gjykimit, me të ardhë Kur'ani si kur agjerimi, me të bo shefat ty dhe mu, dhe me ndërmjetësu për ne, Allahu na mundësof që në ditën e bajramit dalim faqebardh, e të gëzohemi në ditën e madhe të bajramit, kur takohemi me Allahu Dhul Gjelal, me shpërblimin e agjerimit dhe veprave tona të mira, Zoti ju shpërblef të gjithve, Allahu i shpërblef të dhe njerët gjithë ata që janë bo sebeb për këtë iftar, e u takofshim në iftarët tjera, wassalamu alaikum wa rahmetullah.